50 vjet pasi çështja mbi aksidentin e Lady Diana's dhe Dodi Alfa jetë u mbyll, dalin në dritë fakte të reja mbi aksidentin tragjik të 31 gushtit të vitit 1997. Scotland Yard është duke shurtuar informacionet e reja, sipas të cilave mbështetet teza se princesha e Walesit dhe partneri i saj janë vrarë. Akuzë kjo e mbështetur fort nga babai Dodi Alfayed. Policia britanike thotë se po shurton këto informacione që ka marrë në lidhje me vdekjen e princeshës së Walesit dhe shoqëruesit të saj, por pa specifikuar se për çfarë informatash bëhet fjalë specifikisht. Sipas Scotland Yard, këto informacione po analizohen me kujdes nga ekspertët e kriminalistikës. Gjatë një deklarate për mediat, Scotland Yard tha se me gjithë informacionet e reja, kjo nuk do të thotë riapi hetimeve për vdekjen e princeshës dhe Dodi Alfayed, të cilët humbën jetën nga përplasja e makinës së tyre në Paris, gjatë një përpjekje për të shpëtuar ndjekjes së fotografëve dhe paparacëve. Në vitin 2008, një juri britanike arriti në përfundimin se princesha e Walesit Diana dhe shoqëruesi i saj Dodi Alfayed gjetën vdekjen për shkak të shpejtësisë së lartë automjetit me të cilin udhtonin, por indikuar edhe nga fakti se shoferi i tyre ishte në gjendje të dehur në momentin e aksidentit tragjik.